Brikena dhe Mateo përfshihen në një debat të fortë brenda shtëpisë. Situata fillon kur Brikena, e acaruar nga disa veprime të fundit të Mateos, vendos ta përballë drejt për drejt. Ajo i thot me ton të ashpër se Mateo nuk është një djalë i mirë dhe se sjellja e tij ka treguar shumë gjëra që nuk i pëlqejnë as pak. Brikena shprehet se ajo ka pritur më shumë nga ai, sidomos në mënyrën se si ai sillet me banorët e tjerë dhe me të personalisht. Ajo i kujton se në shumë raste ai ka bërë gabime që mund të ishin shmangur lehtësisht, duke thënë se ai duhet ta dinte më mirë dhe të mos sillej si të tjerët që vetëm krijojnë probleme në shtëpi. Sipas saj, një person që mendon seriozisht për lojën duhet të tregojë pjekuri dhe përgjegjësi. Mateo përpiqet të mbrohet, duke thënë se ai nuk ka pasur qëllime të këqija dhe se shumë nga veprimet e tij janë keq kuptuar. Ai mundohet të shpjegojë se në disa situata ka reaguar emocionalisht dhe se presioni i lojës ndonjëherë e bën të veprojë pa menduar gjallë. Por Brikena nuk duket e bindur nga justifikimet e tij. Ajo vazhdon duke i thënë se është shkënjur nga fakti që Mateo nuk qëndron pas saj dhe nuk e mbështet në momentet kur ajo ka pasur nevojë. Brikena thekson se në një ambient si ai, ku çdo gjë vëzhgohet dhe gjykohet, është e rëndësishme të kesh njerëz pranë që të japin mbështetje dhe besim. Sipas saj, Mateo nuk e ka bërë këtë dhe kjo e ka lënduar. Debati bëhet më i tensionuar kur Brikena e akuzon atë se shpesh mendon vetëm për veten dhe për lojën e tij personale, pa marrë parasysh ndjenjat e të tjerëve. Ajo i thotë se një sjellje e tillë tregon mungesë respekti dhe sinqeriteti. Mateo, nga ana tjetër, përpiqet të ruajë qetësinë dhe i thotë se ajo po e gjykon shumë ashpër dhe se nuk po i jep mundësi të shpjegohet. Banorët e tjerë ndjekin situatën me vëmendje, ndërsa atmosfera në shtëpi bëhet gjithnjë më e rëndë. Brikena shprehet se ajo pret ndryshim nga Mateo dhe se ai duhet të reflektojë për veprimet e tij nëse dëshiron të fitojë respektin e saj. Ajo thekson se nuk mund të vazhdojë të sillet sikur gjithçka është në rregull kur në fakt ka shumë gjëra që e shqetësojnë. Në fund të debatit, tensioni mbetet i lartë dhe të dy largohen pa arritur një marrëveshje të qartë. Brikena duket e vendosur në qëndrimin e saj, ndërsa Mateo mbetet i menduar duke reflektuar mbi fjalët e saj dhe mbi situatën që është krijuar mes tyre. Situata le të kuptohet se marrëdhënia mes tyre do të vazhdojë të jetë e tensionuar edhe në ditët në vijim.